Përshëndetje, sikur të televizionit publik Kosovës, jemi rikthyer me emisionin aktual dhe po lajmërohemi nga lokali Gastro Urban Gastro Pub Lounge në rrugën George Bush në këtë qytet. Temë në emision sot e kemi sigurinë online, sigurinë kibernetike dhe do flasim për njoftimin mbi një sulm kibernetik që është njoftuar më herët dje nga Ministria e Financës së sulmuar regjistrin civil, më konkretisht sistemi I takimit në pron. Për këtë temë, pra ato se si duhet mbrohemi online dhe në çfarë gjendje është mbrojtja kibernetike e institucioneve qeveritare të vendit tonë, në aktualitet bisedojmë me të ftuarin tim, profesorin e sigurisë kibernetike, Blerton Abazi. Përshëndetje Blerton, mirë se vjen në emisionin aktual. Kena një temë interesante. Dje kena pasur një njoftim nga Ministria e Financës se kanë pësuar një sulm kibernetik, po nga ajo që bisedojmë para emisionit më tha se për më qenë sulm kibernetik do të mi plëcu disa kushtet tash. Si mas të ty në kushtet, a ka qenë kësë sulm kibernetik apo tentativ sulmi? Po, realisht ne po kemi në vazhdimësi, po në ndodhin disa sulme. Në bazë informatave, cilat i pashë, cilat i ledzova, cilat ishin publike për neve, duket se Ministria e Financave ka proklamu një sulm kibernetik në sistemin e tyre për faturim të pronave, nëse nuk ka bëjt faturimin e tatimit në pron. Pa. Mirë, po me gjithat, ne kemi egzistojnë disa nivele të klasifikimit të sulmit kibernetik, shkele sigurisë apo tentatimeve për hyrje. Tashin, nëse ne deri tani marëm informacionin nga Ministria e Financave se ka pasur kompromitim të dhanave të mbrenshme, do thotë është ndërhyrë në dhana, atëre duke se do tjetë një sulm i pastër kibernetik, i cili ka ndodhën qoftë prej jashtë apo prej brenda. Mirë, po nëse sulmues të tillë nuk kanë arritur që të depërtojnë brenda dhe të kompromitojnë apo të ndryshojnë dhanat të caktuara, atëre kjo mbetet vetëm një tentim për ndryshim, tentim për sulm kibernetik, mirë po pa pasojat të cilat do të mundshin edhe ta dëmtonin sistemin ekzistues. Kosova e ka sistemin e letë njoftimeve mjaft të avancum, ndoshta nërmat avancumit në Evropë me qip, me numër personal, dhe me thonë, muna me bo shumë gjëra online me te, po njëkosisht nga ana tjetër kemi mjaft një situatë e cila duket të jetë e brisht e sigurisë kibernetike të institucioneve tona qeveritare. Dhe me thonë, nuk është vesh kërë rast, po kemi dhe atë rastin, mire ka qenë një rastin ndërhyrjes nga brenda, po që pytja dytë, cile kishtë me qenë definimi ju i gjendjes aktuale të nivelit të sigurisë online në tek institucionet tona qeveritare? Po, nëse këthemi në kronologjin në retrospektiv, prej si duket, institucionet tona në vazhdimësi janë përballu me sulme tilla kibernetike, mirë po të cilat nuk janë bërë dhe shumë aktive, nuk kanë qenë shumë lajme të mdhaja për to. Mirë po, prej qershorit vitit 2020, ne kemi disa raste të cilat kanë ndodhur. Rasti parë ka qenë kur është sulmuar agjensioni i shoqërisë informacionit, ku me një mbrëmje, ku patë ndarë disa informacione që ka pasë të nëtim sulmeve nga vendet e rajonit të ndryshme, mirë po pa pasoja. Pastaj, nëse shkojmë tutje, kemi rastin e 2.1 milion që për një fëndryshe, ku me gjitha nuk është sulm kibernetik, po është një shkelje autorizimeve brenda sistemeve, që është parametër mac për shkeljit siguris brenda institucionet, që do të nukën mekanizmat e sigurt për të. Ma pastaj kemi rastin e trustit, kur faqa e aplikimit për 10% është pas të hostuar me një site i cili nuk ka qenë i validuar. Dhe pas disa dita ata e kanë kthyr atë faqe dhe kanë vendosur në sistemin brenda SHI-s. Dhe taj së fundi kemi dy lajme të djeshme, i cili njëri ishte për Telekomin, për që dëllë që ishte i lajme u demantu si lajme. Edhe rasti dytë është rasti i cili ndodhe dje në ministri. Po, ajo, po vazhdo të lutem. Ajo që ka është rëndësishme është se ne në vazhdimësi po krijojmë sistemet të ndryshme dhe duket se gjitha këto sisteme, gjitha këto aplikacione të cilat po krijojnë prej operatorëve ekonomik për institucione, nuk po janë sisteme të cilat po validohen dhe të jenë në përputhshmëri me nivelin e sigurisë të cilin e kërkojnë institucionet tona. Ti shpjegojmë shikuesve çka është ky validimi, çka nën kupton? Po, validimi. Domethënë, nëse unë e shkarkoj një aplikacion të një banke, edhe do me kryi banking. Po.
domethënë komunikimi im që bëhet me bankën duhet të jetë I mbrojtur. Po ajo është përgjegjësia e bankës në këtë rast që duhet ta ofrojë klientit një sistem të sigurisë. Mirë po, çdo shtet, çdo institucion shtetëror ka një agjencion që shfrytëzon informacionet apo një agjencion për siguri të informacionit varet se si quhet. Ata janë përgjegjës për mi kriju politikat dhe procedurat se si një aplikacion I cili krijohet mund të integrohet në sistemin qeveritar. Dhe tash do të plotësohen kriteret. Niveli sigurie sa është I matshëm, validimi, autentifikimi, çasa brenda tyre, përdorimi për username-ave apo emërtimet e përdoruesve dhe shumë vegla të tjera të cilat duhet të përputhen. Dhe ne po kemi raste për shembull kur Po, ishte edhe një rast tjetër të cilën harrota përmendi gjatë zgjedhjeve, ditën e zgjedhjeve është sulmuar dhe faqja e KQZ-s. Do thotë ku përmbajtja ajo është ndryshuar për disa momente të caktuar. Do thotë ne kemi ende aplikacione të cilat nuk janë brenda rrjetit qeveritar. Dhe kjo bën problem. Po thum agjencia e mbrojtjes nga sulmet kibernetike ose si të tillë. Ekzistenca së cilës sa do ta koordinonte këtë punë. Ne kemi një koordinator, domethënë nacional për siguri online, si quhet, nuk e për siguri kibernetike. Për siguri kibernetike, po mungesa një agjencie të mirë fillt me ekspert, do thotë. Jo me persona të mënum. Ne kemi shumë ka shumë mangësi brenda këtij zinxhiri dhe duket se ky zinxhir I komunikimit sisteme kompjuterike I ka disa hallka të cilat janë të dobta, edhe po janë potenciale të ekspozuara ndaj rreziqeve. Ne nuk kemi një agjencion për mbrojtje të sigurisë kibernetike, ose nëse ka, është diçka I cili nuk është shumë aktiv, mirëpo me sa dim nuk ka, mirëpo çështja tjetër është se ne kemi edhe strategjinë për siguri kibernetike e kemi të skaduar. Ka qenë strategjia nëse të ka bëjt 2015-2020 apo 2021, dhe tash e kemi një strategji e cila është e skaduar dhe pa cilën ne nuk mund të funksionojmë dhe nuk mundemi të ecim përpara. Kështu që është shumë e rëndësishme që institucionet tashmë apo institucionet që vinë të mirën seriozisht me këtë çështje, sepse në vazhdimsi ne do të hasim, sidomos në këtë kohë moderne post-Covid, post-pandemi, e cila I ka rritën përdorimin e shërbimeve digjitale dhe shërbimeve online, ne duhet të kemi shumë kujdes, do të thotë nga sulmet e caktuara. Çka për shembull kanë mujt me arrit ose në teori mund të bëjnë hakerët të quaj ashtu, që intervenojnë ose tentojnë të ndërhyjnë në regjistra të ndryshëm civil. Çka kanë mujt me bëhet, domethënë? Domethënë po flasim hipotetikisht, se me qenë se nuk është bënë I dëm, ka qenë një sulm tentativ sipas jush. Ne nuk e dimë ende nëse është bërë dëm apo jo, do thotë ne po flasim vetëm me dhëna të cilat I kemi publike, të cilat I ka raportuar. Janë tre mënyra në të cilat do thotë sulmues kibernetik ekzistojnë. Janë sulmues kibernetik të cilët quhen script kiddies. Janë fëmijë të ndryshëm të cilët nuk ja dinë rëndësinë, dhe bojnë dhe një sulm pa qëllim, pa e ditën do të thotë dëmin I cili mundet me ju shkaktu, duke përdorë aplikacione dhe vegla të ndryshme. Janë sulmues kibernetik të cilët e bojnë për pasion. Ata nuk kanë qëllime të caktuara, vetëm e bojnë për pasion, për me padu dhe apo për mi tregu edhe tjera do të se ne mund të arrim një sulm. Mirë për janë edhe ata të cilat janë shumicë, janë ata të cilët e bojnë për përfitime financiare. Do të këta janë më të rrezikshme, sepse do të thotë çdo tendencë për çase është për përfitime financiare apo për marrje të dhënave të caktuara. Ne për momentin tash nuk jemi në shekullin as tujit, as naftës, ne jemi në luftën dhe në shekullin e dhënave dhe çdo shtet, çdo informacion, çdo shërbim do të thotë po mirret më shumë me trajtimin, me përpunimin dhe me marrjen e sa më shumë informatave për procese, produkte apo çfarë do të thotë. Po, se janë ata që quhen haker me kapelet bardh, kapelet zez, po a kishte më qenë mirë ndoshta që institucionet përgjithse për sigurinë kibernetike bashkëpunojnë me këta hakerët me kapel bardh edhe t'i angazhojnë për mi gjithë pikat e dobta në sistem në mënyrë që t'i mbyllin ato dyrë të hyrje si që përdoret në terminologjinë, zargonin e teknologjisë. Po, tashi edhe ka raste në përbot që ndodhë, kjo do me thonë ku I angazhojnë palë të treta për mi po pikat e dobta. Pikërisht, implementimi standardeve për sigurit dhënave, proceseve dhe procedurave të ndryshme parashet që çdo institucion, çdo organizatë, qoftë private, publike apo shoqëri të tjera, duhet që spaku çdo 6 muaj të bëj penetrimin e sistemeve, të bëj testimin e sistemeve për identifikimin e dobësive të cilat mundën me ndohë potencialisht brenda. Tyre që fatkeqësisht të ne nuk kam informacione që bëhet një rast të tillë, sepse po të bëhet nuk më merr mend se kishmi pas mundësi çase kaq të lehtë do thot brenda shërbimeve të caktuara. Sikur të kishte qenë tash brenda institucioneve, si përgjegjës për siguri kibernetike, cilët kishin qenë hapat që I kishin ndërmarrë?
mas këtë njoftimi personi. Po, shëve, tash e une nuk jam për momentin brenda institucioneve. Po, du me fol, hipotetikisht, çka do duhet bëj? Po, pikërisht, është hipotetikisht... Ose çka do t'i këshillonit institucionet bënin këtë rast? Po, është shumë e rëndësishme që institucionet ta marrin seriozisht çështën e këtyre sulmeve kibernetike. Dhe pjesa më e rëndësishme e cila duhet të ndodhë brenda këtyre është për momentin të listohen gjitha aplikacionet, gjithë operatorët ekonomik të cilët kanë kriju aplikacione për kompanien dhe secili për institucionet dhe secili aplikacion të validohet dhe të shifet nëse është në përputhshmëri me politikat rregullore të institucionit qeveritar. Do të kjo është pjesa parë e cila duhet mirret dhe duhet të trajtohet me shumë urgjencë. Po, një farë mënyre do duhet kjo më adresuar përmes një ligji specifik se për momentin nuk ka një ligj specifik për sigurinë kibernetike, po janë disa ligje që e trajtojnë këtë sistem. Ligji është për momentin në përpunim, me sa dione, janë kriju disa modele, ligji është tash në përpunim, mirë po është edhe agjensioni për mbrojtjen e dhëna personale, edhe ai ligj ende nuk ka kalu nëse kam informacionin e sakt. Janë këto dy ligje, mirë po janë edhe rregullore të cilat Agjencia e Shoqërisë së Informacionit, që është ajo umbrella e rrjetit qeveritar, të cilat duhet të mirë dhe duhet të trajta dhe nuk duhet lejoj që asë një aplikacion qeveritar, asë një vefaq që të themi më atjesht, mos të publikohet, mos të hyrë në funksion, pa u validuar së pari dhe të prej ekspertët të cilë gjendin brenda këtyre institucioneve. Edhe duket se institucionet tona reagojnë vetëm kërë ndohë diçka, dhe rrë atëherë nuk ka bëj bërngocit madhe, po 90% qytetarëve kanë qasë në internet, do të thotë. Në teori, kjo ka mujtë me ndohë për cilit do vend në Kosovë dhe jashtë. Po, tash e kjo, mos t'ja vëmë fajnë veç institucionet, kjo është sindrom edhe në gjithë kondë, sidom mos në Balkan, Balkani përëndimorë, që në zakonisht reagoj mas e ndohë diçka shumë e madhe. Do të thotë, nuk është që kemi masa preventive, masa të hershme para ndaluse. A mund themi, Gretonë, se damin e shkaktuar mund t'a din vetëm hakeret, nëse ka pas dam? Jo, për momentin. Jo, se mbesin gjurmët brenda sistemeve, ndryshime, do të është e pamundshme. Nëse nuk i kanë edhe logat që i qymë në regjistat historiku, në atëherë kjo përbën një skandal tjetër brenda vetë institucionit. Mi po ne do të besojmë që egzistojnë logat, egzistojnë historit të cila do të thotë regjistrojnë gjithë ndryshimi cilin ndodhë brenda sistemeve. Qoftë edhe kompjuteri sëherë aktivizohet edhe pasivizohet. Po, e cka, dhe më thonë, si e shëti kjo brisësia, do të më thonë, do të më forcu për mes një redzimi matë mirë, matë madhë mes tyne, brisësia egzistuse. Po, dhe që tashë ne nuk do të më bo shumë paranoik për pjesën e sigurijës, do të më thonë që gjithë shka është keqë, sistemet e sigurijës, thyrja sistemeve egzistan, gjithë kënë bo, gjithë kënë dodhen, qka do të kryohet një vedisim pak maj madhë i qëtëtarëve për përdorim të sistemeve kompjuterike, për përdorim të pajisëve të ndryshme, duhet kryohen trajnime vedisuse për punënësit e shërbjës civil të cilë t'i përdorin këto aplikacione, zdo mos në institucionet qeveritare, edhe për mes rritjet në dërgjëtsis, trajnimeve të ndryshme, ne mund t'a kalojmë shumë le, do të të këtë probleme, dhe mund t'jemi në trend, do të të me gjitha vendet, duke marë parasysh, do të të që ta kemi nivelin sa më të nalë të mbrojtës brenda këtij sistemi. Po, se gjithsesi ka dhe më thonë mjaft qarkullime dhe ta shtë jemi duke e marë si të qënë këtë punën e kryrës punëve online. Po, si është e sigurinë? Për gjithë si tash, nuk përfolim vetëm për institucionet qeveritare, po siguria të kryrët obligime online, pandemija në ka pru një situatë ku me qenë se është përmend tatimin prunë, normalisht në komunë bënë rrallë gjata për me marë, për me registru makinen, dhe më thonë, si ekspert, sa është dosh nësi Kosovë, ose mi e shvëdzu këtë pandemi që shumë gjërat i kalojmë online në mënyrë që mos të kemë nevoj me humë kohë duke pritë në rralë, po një kosisht të jemi të sigur në ato që e bëjmë. Po, është rritë, niveli i përdorimit të shërbimit online është rritë e zakoni shumë gjatë periudës të pandemijës, gjatë periudës të Covid. Që edhe të që rrallët për pagesat të tatimeve të ndryshme në për postat të ndryshme publike dhe private, ka rrallë shërbysë dhe individ të ndryshme, kompanit të ndryshme, punëtor të ndryshme, po i përdorin shërbimet online. Kompanit kanë integru, ne kemi shumë kompani në Kosovë që një zakonisht mira dhe profesionale dhe të cilat kanë kriju platformat të ndryshme për sistemet të ndryshme. Ajo që ka i mungon për momentin Kosovës në aspektin e pagesave dhe blerjeve online,
është çështja e adresimit, çështja e adresorit, që ende nuk kemi adresa të sakta për dërgim të produkteve në vendet të caktuara. Mirë, por do thotë niveli është rritë, është rritën edhe vetësimi pak a shumë do thotë ka pas efekt koha e pandemisë. Po, por kur për shembull kur qeveria angazhon një kompani specifike me e bën një aplikacion, domethënë edhe këto protokollet e sigurisë, si është, domethënë duhet më respektu një farë manuali i sigurisë atë. Po, që kompanitë të cilat e zhvillon... Edhe sa mune kjo me shkaktu probleme, po, për shumë. Kompanitë të cilat i zhvillon aplikacionet, ato gjitha kompanitë, i ka njës profesionistë të cilat e kryen me nivelin matë nëjnë të sigurisë. Mirë po, është përgjithsi e agjensioneve shtetërore të cilat e integrojnë këtë sistem me bo dhe një validim. Do të e krijon nivelin më të lartë të sigurisë, mirë po nuk do të thotë që ai niveli është më i mirë ose më valid i cilin ta përcakton brenda institucionit. Kjo do të thotë shumë e rëndësishme më bo validimi brendshëm i një aplikacioni të caktuar, sepse mund të ketë mos përputhshmëri. Zhvillohet me një platformë në sistem tjetër, institucionet me një platformë tjetër, po dhe pastaj duhet më bëj migrimi edhe integrimi brenda vetë platformave të cilat ekzistojnë. Po, edhe si është definuar nga përvoja personale në përgjithësi sigurinë kibernetike në Kosovë, ku po flasim edhe për përdorimin e telefonit, për pagesat ndryshme, domethënë në përgjithësi a është niveli i kënaqshëm i sigurisë apo jemi pre e sulmeve të mundshme? Shumë, niveli i sigurisë për momentin është i kënaqshëm, çka do të thotë, sepse është një sistem i njëjtë. Azum shumë nëse flasim për përdorimin e sigurisë në rrjetet sociale, që është tema zakonisht më e madhe. Atëherë ti do thot Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, Snapchat të tjera, ata i kanë kriju nivellet edhe modelet të sigurisë. Tash ideja është ne duhet të zbatojmë. Për shembull, ka qytetar ose për shembull 60% e qytetarëve nuk e përdorin two-factor authentication, passwordin, do të autentifikimin me lidh me email ose me email, me SMS apo diçka tjetër. Do thot, ne kemi mekanizma të cilat neve duhet të zbatojmë, të praktikojmë, të përdorim. Po, se një pjesë jo vogël e njerëzve në Kosovë, qytetarëve në Kosovë dhe informatët i marrin përmes rrjeteve sociale, edhe kur përflasin për rrjetet sociale. Sa ne të vetëdijshëm si popull, si njerëz, për dhënien e dhënave tona, thotë, aplikacioni për matjen e hapave, për humbje të pesës për sa mund të instalojone, thotë, aplikacioni për kërkon listën e miqësve, kërkon informatat e tua. Që kjo kërkes, Allah don't allow. Po jo, asgjë nuk ka falë në internet. Po çdo kompani, nëse ne do të thotë trajtimin me të marrë diçka, e shohim vetëm në aspektin monetar, financiar, kompanitë globale e shohin aspektin e dhënave. Do të thotë nuk dojnë të marrë ty financat, do të më po të marrin të dhëna të caktuara. Dhe ne kemi rastin e Cambridge Analytica, do të thotë ku Alex Kugan, njëri prej data scientist, shkencëtarë më të mëdhenj dhënave, ka paguar njerëz për me plotësuar një test të personalitetit. Mirë, po ka marrë dhona jashtë zakonisht të mëdha. Mirë, po kjo është temë shumë e gjonë edhe do thotë në merë. Po, në kontekstin tonë, do thotë. Po, në kontekstin tonë, po. Jemi të prirur për me marrë informata dhe synojmë mi marrë pikrisë ato që shënë me pagesë. Pikrisë, në kontekstin tonë. Edhe me kanë marrë dhonat, po, se tash është edhe respektimi GDPR-së, shumë gjonë atë. Po, dhonat, ideja është edhe të cenu në tashmë herët që ne duhet të trajnojmë. Duhet të trajnojmë në personat, qytetarët, ndryshëm dhe thotë për rëndësinë e dhënave. Duhet të vetësojmë ato dhe se çfarë dhëna mund të ekspozojmë dhe çfarë dhëna nuk duhet të ekspozojmë. Faktikisht për momentin ne kemi një numër të madh të fëmijëve në moshën 16 vjeçare të cilët përdorin Facebook dhe Instagram dhe të tjera, dhe kjo pastaj që përveç kësh përdorimit të dhënave do të ka shenja potenciale edhe të krimeve tjera kibernetike, si që është pedofilia edhe abuzimet ndryshme. Ose vjedhja dhënave personale. Vjedhja dhënave të ndryshme edhe të cilat më pastaj të thotë munden me shkaktu dame dhe makë mdhaja sësa që ndodhë vesh një vjedhe dhënave të saktë nga. Ekspozimi fotografive personale, pikresht, po, ose informatave të ndryshme. Jena në ato minutat e fundit të misionit edhe, cili kështë me qenë rekomandimi juaj, blertëm, për institucionet qeveritare të vendit kur balafaqohen me kësi raste. Qa ju këshetan ju si ekspert i fushës? Po, e para është, para prakisht, kishme qenë shumë rëndësishme që aplikacionet të cilat i integrojnë brenda sistemeve, para prakisht i bëhet validimi, këto që thash ma herë. Dhe dytë është, do të thotë, pjesa e dytë, që është pjesa dhe forenzikës digitale, është në momentin që balafaqohen me sumet të tila,
atëherë të auditojnë komplet sistemin pa bunë dërhyre, pa I restartu pajista për diçka të tjilë, sepse gjithdo ndryshim, gjithdo restartimi pajisteve, mund t'i humbë dhe gjumët se nga ka ardhen sulmi caktuar. Do më thonë mos me fik kompjuterë. Pikërisht, po. Po, do më analizu. Po, pikërisht, do të analizu, sepse është janë pes nivellet e prioriteteve, do thotë dhënave, ku nivelli I fundit është ato të cilat ruhen në diskun e ngurt apo në hard disk, sepse ato nuk fshihen, mi po ato të cilat janë të rujtë në RAM memorë dhe të tjera, të cilat mund të fshihen në moment që restartohet pajisja, duhet të miren sa më herët. Faleminderit për pjesëmarrjen në misionin aktual, Bertoni, ishte mjaft e vëshme me dëgju perspektivën tuaj si eksperti I sigurisë kibernetike. Faleminderit që ishe pjesë e misionit aktual. Faleminderit, Gjorgj, ishte në kërësi. Sigurisë nderuar, kaq po edisojmë në sotëm të misionit aktual, u lanëm nga lokali Urban Gastro Lounge këtu në kryeqytet, ku bisedum për bështësinë e sigurisë së kibernetike të institucioneve të vendit tonë. Tani ju që ndroni me kanalin e parë dhe të televizionit publik Kosovës, e mi mbeqë nga unë Gjergje.